Veç edhe një pyetje të kjo temë vullnet, sepse është e di që një kontribut qoftë përmes emisionit tem, qoftë përmes asaj çka thuti. Krejt ata të cilët po na dëgjojnë, po na shikojnë, edhe se kanë pas qëtë guximin me qenë vetja për shkak të paragjykimeve. Me familjes. Jo, në që kësha pas një mesazh për prend. Ose prend, po. Për prend, po. Me vëzhgu fëmijët e tyne, në kuptimin që jo sa po mësojnë, e jo me kam po rrinë, e jo ku po dalin, po me njoh fëmijët e tyne në kuptimin për çka po bëhen nervoz mrena, për çka ju pëlqen, çka nuk ju pëlqen, me njoft fëmijët e tyne në qësi raporti, edhe sa një kryesor që mene që është shumë dikuese na, është mos me jetu për të tjerët. Ma e madhe problemi është të tjerët. Me shumë njerëz që mu më kara me folë dhe me taku, për ta që kam bëf fëmija i vetë, nuk u konë problem për ta. Problemi u konë që tjerë që kanë thonë për qikën e se për djarin e tina. Gjithmona kanë dirigju jetën të tjerët. Dhe tani se që ke bëhet shumë problematike, se ti nuk mënesh me kontrolu çka menon tjetri për ty. Edhe kur ti munohesh me ranë fije edhe me rregullu çka me menu tjetër për ty, ti e ke u luftën, edhe ke u fëmin tanë. Kështu që veç që kjo është ideja që çka thot dikush tjetër mos me konë qaq e rëndësishme, ose mos me ta determinu ty qysh me usilë me fëmin tanë. Për ndryshe, prej ndjenjave, seksualitetit edhe gjithë shka tjetër, mundesh me vrejt. Mas rrëfimit tem, shumë njerëz, shumë nana dhe babalarë më kanë kontaktu. Që i kanë njoftë... Po, ose ja kanë nisë me folë. Ose e kanë mendu që, sepse është një farë paragjykimi, se qysh do këtë një gej ose një lesbike ose një diçka. Ajo nuk ka të bëj me as me dukje, as me... Paraqitja, as me të folën është... Shumica ka shumë djemë që janë feminim e nuk janë gej, e qaja lidhet dyshysh me seksualitet. Dhe me thënë, jo paraqitja nuk ka të bëj me brendësin. Kështu që du të me adhonë hapësirën me folë dhe me sa shumë... Edhe me folë me fëmijët e tyne. Sa folën me këshite, sa folën me hallat në Viber, më ullë me folë me fëmijët e tyne. Po, edhe me folë për sene që mos me pas mare. Si tani ti, kur pe edukon fëmijën me pas mare, tani aje qika si djali s'po guzem, i thonë dikujna tjetër mja ka dzu kufit. Ose pindodh diçka e aj për shkak që ti nuk po folë me ta, nuk po vje me të ka dzu ty. Se se ka pas që atë hapësirë korë. Po vriten ma dje. Po dhe, e tani nuk mund të me shku me folë me nanën ose me babën, se nuk e din që shka me reagu. Nashta vesh me thonë që qka dhe që të ndodhë ty, nuk është me rëndësi, apet dush me artë one. Edhe nëse, që pëdim, nëse ke bona i sen keq, ma mirë është me arë me folë me mu, si sa me marrë vesh për mes dikuna tjetër. A është ma letë për personin kur familjarët e dinë edhe e pranojnë, se sa kur e marrë në sheft edhe luftën veten? Po, sepse është gjendje shumë randë... Ngarkese. Këtë kohën të dush me kanë një verzion tjetër, me pas një verzion tanën të qysht me aktru, ose me... është shumë e ranë, për shkak që sa ma shumë vite që kalojnë, po ka dhe shumë që nuk e kuptojnë. Jo do me të dëshmeresh ti mundesh me kanë gej dhe mos me kuptu. Vase çfarë rrethi je, çfarë interesa shti, çfarë social life bën, edhe mundesh edhe mos me kuptu. Po ndoshta është mirë me gjetë dikon në shpe, ose dikon me gjetë një mënyrë qysh me i tregu. Mos më brengos a pranohesh a nuk pranohesh, se nuk ka të qare pa pranu. A kupton? është babë, është nanë. Mund me rezistu, mund me kanë pak shumë nervoz, mund pak me menu qa menujnë tjertë. A kupton? Po tani është apet, është si raporti që është ngusht, se s'ka ka me të quti. E vërtet. Përshë, tani nëse e shem mas një kohë, mund të pranu, ka raste për shumë herë që nuk i kanë pranu,
Po, unë nuk një rast që për me kanë refuzu përfundimisht. Po. Kur foljet edhe kalohet si gjithmonë është rezistenca edhe për smundje kur e merr vesh është periudhë sa e pranon. Prindë tonë dhe më kallëzu që e të pi cigaren, apo dina i baba. Unë baba jam kur pas marr veç e pi cigaren, domethënë, po pas bosh shumë problem, pas shkoj te gjyshi jam pas thonë kam një hall shumë madh, djali është ma pi cigaren. Ai pa gjyshi pas thonë po, bravo se më në fund dikush me cigaren në shtëpi. A vjen kështu që ta shkret varet për çka do që prind zakonisht për do sajnë që ata nuk i menojnë që janë okej. E marrin me vështirësi, e pranojnë me vështirësi. Po domethënë edhe nëse i të kalu me dikën, atina nuk i pëlqen. Atë ka më bësh shumë e madhe, a kupton? Edhe heshbe nëse se ka bjen ai pëlqen ajo, njerë do të më thonë jo. Gjithçysh është çaj rezistenca në fillim. Shumë problematike që për shkak të mos më guxumi kallzu, prandë to që i të kalu me dikën. Po. Kështu që kjo një mesazh shumë i mirë për me kthy Foli me vetë. Po foli me fëmijët sidomos. Sepse e di që dinamizmi ka marrë përpara, sidomos prind, po foli me fëmijë çdo temë që ata të jenë të lirë edhe e bashkangjes kërkesat e tyre. Po nëse jo domosdoshmërisht me fol, po me bë veten të gatshëm që ai me pas lirinë me armë të fol. Po. Mos me uni tensionuar kur ka më po si prindi toksik që i fol fëmijës shumë, edhe ajo nuk është në rregull, apo kupton? Po nëse do shmëlo fëmin mu rrit mu pavarësisht fakt. Me pas menim. Ti do të më kanë si prind, se nuk jam prind, po çështë e shoh, edhe që më kanë çato. Që ai më ditë se ti je çato. Që është më mas më rëndësi.